sot është një Shqipëri tjetër dhe do tjetë për ditë më shumë një Shqipëri tjetër. Tëra mundësit kanë qenë që vëndit tonë të mos vuante, kështu edhe të mbete i varur nga lufta në kudo në botë. Por çfarë ndodhë në të vërtet me investimet e huaja në Shqipëri në lidhje me sektorin e minerave? Ku përfshihet edhe nxjerrja e hidrokarbureve, se minerale likuide? Nga përvoja ime personale, ka shumë kompani të cilat vinë në vende si punë në Shqipërisë dhe praktikisht kanë ardhur në Shqipëri, kanë marrë një licencë, kanë shpenzuar disa para për të filluar investimin, kanë bërë investime, pa bërë asgjë publike në aspektin shkencor, në vendin e tyre të origjinës njoftojnë që arrin rezultate të manitshme në sektorin ku ato punojnë, listohen në bursë, i shesin aksionet në tregun e lirë dhe fitojnë para nga qytetarët e vendeve të tjera, të cilët blejnë aksione sepse kanë marrë informacion që në Shqipëri bëhet nami. Që qytetarë shqiptar me pa të drejtë e paguajnë. Nuk është e drejtë, por është kjo është matematika. Kjo që duhet ta paguajnë për saqoj që ata nuk arritën dot të mbanin një rafineri për ta prodhuar naftën këtu dhe për të shmangur disa kosto. Po bëhet një gabim i madh në Shqipëri që ky lloj, kjo lloj energjie, kjo lloj resursi, nafta jon, sa do e fortë që të jetë, është një resurs i cili do përdorur, sidomos në rrethanat e reale të cilat ne jemi. Bota po bëhet gjithmonë e më ndryshe, shtetet kanë vendosur që rendin e vjetër ta vënë në diskutim dhe të shikojnë rentabilitetin e burimeve që kanë ato brenda tyre. Për një arsye ose për tjetrën, për të gjitha arsyet e mundshme të ekonomisë së vendit tonë, sot kam zgjedhur të diskutoj mbi një temë të veçantë. Bëhet fjalë për nën tokën tonë, por për thesarin më të madh që fshihet në tokën e Shqipërisë, për naftën. Mirëmbrëma, ju e dini tashmë që ky është Shkurt e Shqip dhe unë jam Elian Tanini. Sot do të vazhdojmë një kapitull të dytë të naftës shqiptare. Ajo ka të bëjë me pak më shumë aktualitet dhe me më pak histori. Pyetja që shtrojnë dhe që bëjnë shqiptarët pak më shumë se zakonisht është se çfarë ndodh me këtë burimin ton natyror që quhet naftë, që gjendet në këmbët tona. Kush e merr atë? Ose më sakt, një pyetje që është pak edhe më e ndershme. Kush e ka glabëruar naftën shqiptare dhe çfarë ndodh me të sot? Faktikisht qeveritë shqiptare e kanë pasur për traditë që ose ta falin ose ta japin, por kurse si jo ta shesin këtë produkt të rëndësishëm të rezervave tona natyrore. Mos harroni një fakt të rëndësishëm që nuk është as pak i zakonshëm. Ka qenë një qeveri e shkuar me dy gishtat sipër, e cila i fali Miloševićit naftën e Shqipërisë, të cilën Miloševići e përdori për të vrarë vëllezrit tan nga Kosova. Ndjekim këtë material të përgatitur dhe kthehemi me Shkurt e Shqip në studio. Tëra mundësit kanë qenë që vëndit tonë të mos vuante, kështu edhe të mbete i varur nga lufta në kudo në botë. Shiko, unë desha ta theksoja një gjë që e kam ndjekur në ecuri. Dakord, do më thënë, u përmbys situash ekonomia e pushtetit popullor dhe ekonomia centralizuar socialiste, por vendi ka mbetur pa një strategji zhvillimi.
Në mënyrë të veçantë, pas strategji zhvillimi, unë këtu kam në çantë një studim për të treguar që këto studime të bëra nga institutet të posaçme tonat, edhe nga ekonomistë të shkuar, tregojnë që deri në vitet 2010 edhe për naftën deri në vitin 2015 nuk ka pasur strategji zhvillimi. Pra u përmbys ai pushtet popullor dhe ekonomia, si tu ashtë, por nuk pati një strategji të zhvillimit më teshim. Ku do të mbështetej? Nuk mund të jetë turizmi, vëndi, do më thënë strategji e zhvillimit të vëndit dhe zhvillimit ekonomik të vëndit. Vëndi parë, do më thënë turizmi. Në vitin 94, u pa, do më thënë, përmbysën të tëra do, centralizimi i pushtetit edhe i ekonomis. Ka pas një komision të planit shtetit që kombinonte të zhvillimet e vëndit para 90-ës. Pas 90-ës, thash, s'kishte asnjë strategji zhvillimit, aqë më tepër për naftën, që nafta është një lëndë strategjike, nuk është një lëndë nga e cila përcaktohet të zhvillimi në botë, dhe nuk është si mallrat e tjera, po është një mall në cilin ndërhyn politika. Kuptohet çfarë ndodh sot, domethënë kjo që po them unë, ndërhyn politika dhe me të bëhet presion. Ne po ta kishim, do të ishim pothuaj të pavarur. Në 94 vin kompanitë huaja, angleze dhe franceze, bashkë me Alpetrolin, bën një marrëveshje dhe filluan të shfrytëzojnë marinzën. Morën disa nga puset, bën disa prova, disa eksperimente dhe në vitin 2004 nuk do të investonin gati $300 milion për të bërë punime të mëtejshme. Nuk kishin gjetur akoma një mënyrë të shfrytëzimit të marinzës, një mënyrë të përshtatshme që të justifikon të investimet me fitimet që do të arrijeshin. Dhe ata ikën, sepse gjetën vënd tjetër që atë 300 milionsh do të investonin marinës, ku dyshoj fitimi, do më thënë dyshoj për fitimi, ishte në dyshim, vendosën të ata investonin diku tjetër, në Irak, në Libi, diçka e tillë, dhe e lanë marinësën. Në atë ko, në qershor të 2004-ës, njëri nga ata punonjësit e asaj kompanisë parë, ka qenë qeveria e nanës, u ambushi mendjen, ta themi troç, sepse s'kishte as para, dhe deri në atë moment e 2004 na ishte dështuar me tëra punimet, u ambushi mendjen qeveritarëve tanë dhe firmosin një marrëveshje pa pasur teknologjin që është në ligj, do më thënë ligj ndërkombëtar, të kesh teknologjin, të jesh i specializuar në teknologji dhe aq më tepër s'kish para. Megjithatë u firmos. Ajo marrëveshje e bërë me qeverinë e nanës në qershor të vitit 2004 është një marrëveshje jashtëzakonisht skllavëruese për ne, me terma të tëra në humbje. Do më thënë, aqësa ndodhë të tëra pasojat i ka marrë shteti shqiptar edhe i merë shteti shqiptar. Ju nuk e di në e keni ndjekur në 2015 në do dëmet që u shkaktuan. Të tëra ato i pagoj shteti shqiptar në vënd që ti paguan të kompanija. Ka pasur propozime që kjo naftë që prodojnë Patos Marinës të shkonte një pjesë e mirë e saj të shkonte në rafinerinë e Ballçit, në uzinën e përpunimit të thellë të naftës në Ballç, dhe e detyrueshme kjo, por nuk u zbatua kjo marrëveshje, dhe tërë nafta shkon diku në nafta që nuk shkon për bitum, u siguroj se nuk shkon për bitum, shkon për karburante, edhe shkon deri në Spanjë. Metodat e shfrytëzimit, tjetër problem, metodat e shfrytëzimit të zgjedhura nga huajt, nga 2004 dhe deri tani, janë nga më të këqija. Do më thënë, ato shkatrojnë jo vetëm mjedisin, por edhe vetë mjedisin me shtëpije me gjithçka,
por edhe vetë vendbunimin. Do më rezikojnë ulljen e sasisë naftës që mund të merret nga ky vendbunim. Dhe praktikisht ka ndodhur që nga Marinca në vitin 2014 u morën rreth 1.200.000 ton naftë, e cila u eksportua gjitha jashtë, në Spanjë diku vetë, në një u eksportua jashtë, ndërsa uzinat tona nuk kishin më prodhim, tërë nafta që prodhohej, deri 1.200.000 që prodhohej gjatë 2014-ës, ishte prodhimi më i madh i mundshëm, i shkoi jashtë i tërë. Në buxhetin e shtetit, nga kjo naftë që kemi zbuluar ne në atë kohë, shkojnë vetëm rreth 2% të tërë fitimit. Ai Erjon Braçia ka thënë për vitin 2017 në parlament, për vitin 2017 bankersi ka qenë ka xhiruar nga nafta 36 miliard e rreth 500 milion lek dhe ka pas një fitim gati 7-8% nga ajo xhiro që ka bërë, por shteti shqiptar nga ky fitim ka marrë zero, s'ka marrë gjë fare, domethënë, sepse të tilla janë bërë marrëveshjet. Nuk besoj se ka fitim, sepse kontrata koncesionare është bërë tillë që paguhet vetëm renta minerare, ndërkohë që për të marrë tatim fitimin e kompanisë, duhet që kompania, e cila ka në ndryshim nga të gjithë bizneset e tjera, e ka masën e tatim fitimit 50% dhe 15% që kanë bizneset, por duhet që vetëm kur ajo të deklaroj fitim. Kompania, prej 17 vjetësh, deklaron që nuk ka arritur të fitoj, por i ka parazuar shpenzimet me të ardhurat janë 50-50, 50-50, dhe ju nuk mund të merrni dot asnjë qindar nga nafta shqiptare për shkakun e thjeshtë sepse e tillë është kontrata koncesionare, ata paguajnë vetëm rentën minerare në dogan. Që nga momenti i parë kur kanadezët erdhën dhe morën me koncesion pjesë të gjithë puset e naftës që kishin në Patons Marins. Që nga ai moment nuk ka asnjë ditë të vitit, asnjë orë të vitit që Shqipëria të ketë marrë tatim fitim nga nafta e nxjerrë e eksportuar. Janë disa zona, së pari është thellësia, një, por kemi disa të dhëna interesante. Në zonat lindore, themi ne, kemi shkëmbej vulkanik. Poshtë tyre, poshtë shkëmbive vulkanik, magmë, dhe më thënë, vazhdojnë këto zona tona me karbonate, me ranor, poshtë tyre, kështu që edhe ato janë zonat me perspektivë të lartë. Natyrisht është deti, por ne për 30 vjetë zbuluam rreth 400 milion ton naftë rezervë, ne geologë shqiptarë të themi. Nërsa të huajt kanë filluar që nga viti, të themi, që nga viti 89 të çpojnë në detën tokë, dhe deri tani kanë kaluar pra 31 vjetë, 32 vjetë, nuk kanë zbuluar gjë. Naturisht ata kanë teknikat fuqishme, tjere tjere, po këtu nuk është punë teknike, këtu është punë vëndi i toka, si të tuash, ose struktura tona, janë si punë e gjuhës nëmës, Shqipja, jes, ata sa do nuk... Pa ne nuk bëjnë dot gjë. Zona e Vlorës, Sazan, Karaburuni, Jugu, Dumreja, po ashtu, nëntë, por deri tani shenja ka bo, ka plot. Gjithë zona rreth Dumres, ka në jug të Dumres, në zonën e Elbasanit, ka ne kemi fatin e madh që ka burime nafte, ka me bollëk në të tërë rajonin, në të tërë sipërfaqe, në vëllimin e shkëmbjeve në Shqipëri. Por për shkak të një përplasje të themi, ose tektonike shumë të zhvilluar, shumë nga këto vendburime, si thua grumbullime, janë shkatëruar nga këto prishje. Selenica, bitumet e Selenicës janë pikërisht rezultat i shkatërimeve të ndodhur në kohë geologjike, edhe që kanë krijuar ato bitume, domethënë në det kanë rënë etj. Po zonat e pasura me naftë që njihen, cilat janë?
të ne? Po, shikoj, ne e kemi ndarë, do më të bazë të perspektivës edhe karakteristikave geologo-strukturore, është zona jonike, i themi ne, që fillon nga jug perëndimi, do më thënë, jug lindja, më fale, jug lindja dhe shkon deri në shkumbin. Kjo është zona më e pasur dhe e vërtetuar në Afgas Mbajtse. Pastaj është ulësira paramalore ose ulësira pranadriatike që i themi në geologët, në të cilën janë zbuluar vendburime nafte dhe gazi natyror, si që është Divjaka, Frakulla e Merak, por janë të furnizuara nga poshtë, nga gjiqerorët poshtë. Shiko, është e kotë të ndash në pjese ose në zona, do më thë për të vlerësuar perspektiven. Tër problemit e ne është, nuk është ka, do më thë është formuar nafta, po së është formuar, se ajo është e vërtetuar që është formuar. Problemi është ka apo s'ka kurth, i themi ne, vënd të përshtatshëm ku kjo naft duke lëvizur drejt sipërfaqes të mund të ngecë. Do më thënë edhe të formoj grumbullim, të formoj grumbullim. Këtë kemi pas problem gjithmonë, po përshkak se, si tuash, janë, struktura tona janë shumë të shkatruara, në krahasim me vëndet tjera të qeta, për shumë vëndet arabe, një vëndburim gavari, për shumë, në Kuwait, është në 103 km i gjatë, dhe edhe 30 km i gjerë, 1000 metra trashësi në mbajtse dhe një pus jep 5000, do më ka pas dhënë 5000 tonë në 24 orë, naftelet. Ndërsat e ne, maksimumi, si tu është prodhimi mesatari një pusit e ne, për këto loj naftash bëj fjalë, si që kemi ne, mund të shkoj 25-30 tonë në ditë. Por një pyetje është gjithmonë edhe më e thjeshtë. Pse vazhdon kjo trashëgimi e humbjes së naftës? Ç'është ky rol, ndoshta dhe historik, dhe kush e ka trashëguar këtë lloj humbje? Si ka mundësi që shteti shqiptar ose vetë ne shqiptarët e thjeshtë, që zgjedhim ata të cilët do të na drejtojnë për disa vjet, u japim voton që resurset tona të na i marrë dikush tjetër? Faktikisht, studime ka, por nuk ka njerëz që t'i vlerësojnë ato dhe që të drejtojnë në vendet e duhura. Sipas revistës Monitor, historia e naftës shqiptare nis gjatë pushtimit Osman, diku te mesi i viteve 1800. Kjo është koha kur në Shqipëri nisin ekspeditat e para kërkimore mbi vendburimet e naftës. Sipas të dhënave studimore, në vitin 1885, Perandoria Osmane i jep të drejtën një shoqërie franceze për të shfrytzuar resurset e Selenicës në afërsi të Vlorës. Në vitin 1918, stafetën e kërkimit për naftë e morën kompanitë italiane. Qeveria italiane dërgoi në Shqipëri ekipet e saj më të mira dhe në vitin 1918 vendoset të testohet pusi i parë i naftës. Zona më premtuese ishte Drashovica e Vlorës. Pusi i parë dha rezultate pozitive dhe jehona e zbulimit të naftës në Shqipëri zgjoi interesin e kompanive më të mëdha të kohës. Pusi i Drashovicës në vitin 1918 është gur kyç i industrisë së naftës shqiptare. Një vit më vonë, në vendin tonë, zbarkon një kompani e huaj me aksioner anglez e iranian. Sot kjo kompani është kolosi global i naftës British Petroleum. Në vitet pasardhëse, kompanitë italiane hapën puse të tjera në zonën e Kuçovës, Dumre, Pekisht, Marinzë, Ras, Biçakaj e të tjerë. Një tjetër kompani angleze kishte fokusuar kërkimet e saj në zonën e Vlorës e të Fierit. Në vitin 1930, emri i Patosit si një vendburim nafte në shkallë industriale ishte i njohur në të gjithë Europën. Po sipas revistës Monitor, në vitin 1945, e gjithë nën toka shqiptare u shtetëzua dhe këtu nis epoka e re e historisë së naftës në Shqipëri. Në vitet që pasojnë, qeveria shqiptare e rriti interesin e industrinë e naftës si një katalizator në zhvillimin ekonomik të vendit. Brenda viteve 1949-1952,
krijon 11 ndërmarrje nafte dhe në të njëjtën kohë i jepet rëndësie veçantë kualifikimit dhe specializimit të punonjësve. Kjo konkludoi që në vitin 1950 hapet shkolla e mesme teknike në Kuçov, me profil specifik në gjeologji, shpim nxjerrje e përpunim të naftës. Pas prishjes me Jugosllavinë, qeveria e kohës u orientua drejt Bashkimit Sovjetik, influenca e së cilës preku dhe sektorin e naftës në Shqipëri. Në vitin 1950, grupe ekspeditash ruse vizituan disa herë Shqipërinë. Një vit më pas, u krijua shërbimi gjeologjik shqiptar. Vitet që pasuan sollën hapjen e degës së gjeologjisë në Fakultetin e Inxhinierisë në Tiranë, ngritjen e uzinës mekanike në Kuçov, si dhe të qendrës së riparimit të instrumenteve të shpimit në Patos. Operacionet e shpimit dhe kërkimit të naftës kulmuan në vitin 1957 me zbulimin e vendburimit të Marinxës. Brenda një viti, prodhimi i naftës thuajse u dyfishua. Në periudhën 1956-1960, punimet e shpimit dhe të kërkimit u rritën me intensitet të lartë. Prodhimi i naftës në vitin 1960 arriti në shifrën 727.519 tonë. Prishja e marrëdhënieve me Bashkimin Sovjetik në vitin 1960 solli edhe izolimin e industrisë së naftës, por jo uljen e rezultateve. Edhe pse në atë kohë gjithçka u krye nga inxhinierët shqiptar, prodhimi i naftës në vitin 1965 kapi shifrën 822.405 tonë. Në këtë kohë u zbuluan vendburimet e gazit në Divjak dhe të naftës në Visok. Në vitet 1968-1970 nisin eksperimentet pilot përmes injektimit të ujit në Marinxë dhe Kuçov. Përforcimi i masave dhe ngritja e njësër strukturash të posaçme bëri që nga vitin 1972 deri në vitin 1987 të zbuloheshin disa vendburime të rëndësishme nafte dhe gazi natyror, si ai në Frakull, Finiq, Arëz, Gorisht, Koçul, Cakran, Mollaj, Povelça, Durrës, Delvin e të tjerë. Uzina e përpunimit të thellë të naftës në Ballsh nisi nga puna në vitin 1978. Rafineria e Ballshit i kishte të gjitha impiantet e nevojshme teknologjike moderne të përpunimit të naftës, gjithashtu edhe sistemet ndihmëse. Në uzinë punësoheshin dikur 2200 punëtor dhe fitimi arrinte në rreth 10 deri në 15 milion dollar. Kjo deri para privatizimit. Po sipas revistës Monitor, momenti i rëndësishëm në industrinë e naftës shqiptare është nisja nga puna e nxjerrjes së naftës në Ballsh, me aftësi përpunuese vjetore rreth 1.250.000 tonë në vit. Në vitin 1979, në Patos ngrihet ndërmarrja e nxjerrjes së gazit. Deri në fillim të viteve 1990, industria shqiptare e naftës ishte në eficiencë të plotë, jo vetëm në pjesën e kërkimit dhe prodhimit, por edhe në përpunimin e naftës dhe nxjerrjen e produktit final për popullsinë. Në mes të viteve 1990, në Shqipëri erdhën kompani botërore të naftës, të cilat morën me koncesion fushat naftëmbajtëse të administruara nga Alpetrol. Kjo solli edhe një ndryshim në rolin e kompanisë, e cila sot është jo vetëm prodhuese e naftës, por funksionon edhe si ent regulator dhe kontrolluesi i marrëveshjeve hidrokarbure të lidhura mes shtetit shqiptar dhe kompanive të huaja. Ndjekim disa sugjerime komerciale dhe kthehemi sërish në studio. Një pyetje tjetër është shumë e thjeshtë. A ka shanse shteti shqiptar të rindërtojë nga fillimi një rafineri të re? Fundja të gjitha produktet e veta duhet i përpunojë në vendin tonë. Por sa ko ka që kjo naftë del nga Shqipëria dhe shteti shqiptar dhe ne shqiptarët nuk dim asgjë për këtë gjë? Por çfarë ndodh në të vërtetë me investimet e huaja në Shqipëri në lidhje me sektorin e minerave? Ku përfshihet edhe nxjerrja e hidrokarbureve, se minerale likuide? Nga provoja ime personale, ka shumë kompani të cilat vinë në vende si punë në Shqipëris, dhe praktikisht kanë ardhur në Shqipëri, kanë marrë një licencë, kanë shpenzuar disa para për të filluar investimin, kanë bërë investime, pa bërë asgjë publike në aspektin shkencor, në vendin e tyre të origjinës njoftojnë që arrin rezultate të manitshme në sektorin ku ato punojnë,
listohen në bursë, i shesin aksionet në tregun e lirë dhe fitojnë para nga qytetarët e vendeve të tjera, të cilët blejnë aksione sepse kanë marrë informacion që në Shqipëri bëhet nami. Me krom, me nikel, me hekur, me bakër, me naftë. Dhe ata presin që aksionet t'ju kthehen mbrapsht. Shqipëria është ndarë me parcela, të cilat janë dhënë në kompanive koncesionare. Kompanitë koncesionare paguajnë shumë pak koncesion për qeverinë shqiptare. Qeveria shqiptare ka një argument në thonjza që nuk kemi mundësi, kemi teknologji, më mirë t'ja japim atyre dhe të fitojmë rentën koncesionare. Në një kohë që këtu ka një mister shumë të madh se ku shkon nafta shqiptare. Qeveritarët aktualisht, zyrtarisht, thonë që nafta shqiptare është e cilësisë dobët dhe nuk mund të shfrytëzohet sepse dëmton ato mjetet. Dakord. Atëherë pse e marrin të huajt naftën shqiptare? Është shumë e thjeshtë. Nëse nafta dëmton ato mjetet, atëherë mos e marrin. Nëse nafta shqiptare ka bitum, atëherë pse rrugët shqiptare janë të pashtruara? Vetëm një pjesë e rrugëve shqiptare janë të shtruara, bile janë të shtruara dhe keq, me cilësi të dobët. Atëherë pse me bitumin shqiptar janë shtruar rrugët e Australisë? Me bitumin shqiptar janë shtruar rrugët e Parisit, rrugët e Romës, rrugët e Londrës. Është tjetër Selenica, ku nxirret bitum, dhe është tjetër Patos Marinza dhe fushat e tjera në anëmbajtjet e Shqipërisë që kanë naftë. Nafta shqiptare është naftë e rëndë, ka squfur, ka plumb, ka dhe metale të tjera të rënda, të cilat në qoftë se ekstraktohen, nxirren pra nga nafta, në qoftë se nafta ndahet nga këto metale të rënda, përveç se ne fitojmë naftë, fitojmë dhe metale të rënda. Çmimi ndërkombëtar për squfurin sot, është çmimi në tregun ndërkombëtar i squfurit sot është shumë i lartë. Çmimi i plumbit në tregun ndërkombëtar është në rritje. Nafta jon për shkak të cilësive që ka, ka një rendiment agregimi që prodhon derivate, pra të themi nga nafta jon prodhohet benzinë dhe diesel deri në 25% e saj. Pjesa tjetër shkon për komponente të tjera, për derivate të tjera, siç mund të jetë deri te koksi apo deri te bitumi për të përdorur për shtrim rrugësh. Me sasinë që prodhojmë ne sot, për 1 milion tonësh, ne mund të prodhonim, nëse do të kishim të gjitha gjithë logjistikën rafinuese në vendet, të gjitha këto tjera, do të prodhonim diku tek rreth 200-250.000 tonë në rastin më të mirë. E cila normalisht nuk është pak, sepse është diku tek rreth 30-35% e konsumit që ne kemi si vend. Dhe në raste të tilla, sidomos në raste të tilla krizash, ti e ndjen shumë sepse ky 30% që në këtë moment tani do të ishte një jastëk shumë i mirë që ne mos goditeshim, mos binim rënd në krizë. Por do kishim një jastëk i cili do të na amortizonte sado pak goditjen që vjen nga jashtë. Nuk mjafton për të mbajtur veten tonë, por normalisht ishte një mburojë mirë që ne kishim ndaj goditjeve që do të vinin nga jashtë. Do të duhet akoma të eksplorohet për naftë. Shqipëria mund të ketë probabilisht mund të ketë edhe resurse të tjera të pa shfrytzuara, të pa gjetura, të pa zbuluara deri më sot. Interesant është vendburimi i shpiragut në Berat, ku për momentin është shelli që është në një periudhë vlerësimi. Ky vendburim mund të jetë një vendburim i madh sipas dhënave të para që ne kemi aktualisht. Do të jetë një vendburim i madh me prodhim me sasi prodhimi të mëdha nafte, por do të jetë me rendiment ekonomik. Problemi i këtij vendburimi është që ky gjendet diku tek rreth 6.000-7.000 metra nën tokë, çka e bën jo shumë të leverditshme sepse keni parasysh çdo gjë varet nga kostoja që ti të duhet të shposh. Ne mund të gjejmë shumë naftë 12 km poshtë, por nuk kemi leverdit ta shpojmë. E njëta gjë ndodhe me shpiragun, shpresoj që shelli të gjejë teknologjinë e duhur dhe të shpallë një zbulim, të shpallë një zbulim tregtar dhe të filloj prodhimi naftës dhe në shpirag. Kjo pastaj do ta gati dyfishonte sasinë e naftës që ne do të prodhonim. E natyrisht nafta e shpiragut ndryshe nga naftat e tjera, është dhe naftë lehtë, është shumë e lehtë, është sepse naftat që qëndrojnë thellë janë shumë të lehta, janë si ujë, janë gatshme. Kanë nevojë për përpunim vetëm për heqjen e squfurit e këtyre elementeve që mos ndotin në ambientin, por është gati për të përdorur dhe shumë pak nevojë për përpunim.
Dhe kjo është e gjithë panorama. Në moment që delet e shellin, ne mund të dhe ne do të kishim një infrastrukturë për punuese nafte, ne do të ishim një vend i cili do të vetë aktualizohe, pra do të vetë përmbushte të gjithë nevojën e vetë për naftë. Pra, kjo naftë që kemi, plus zbulimet e Shpiragut, një rafineri e cila e ka kapacitetin për ta përpunuar të gjithë të naftë, dhe ne do të ishim një vend që do ta përballonim gjithë nevojën tonë me naftën tonë. Duke patur parasysh që një rafineri kërkon gati 4-5 vite që të ndërtohet dhe çmimet e ndërtimit të këtyre lloj infrastrukturave të kësaj industrie në vitin 2002 kanë qenë shumë më të ulta se sa çmimet aktuale. Sot për të ndërtuar një rafineri nafte të mirë duan minimalisht 8 miliard dollar. Dhe kjo rafineri do të kërkoj 4-5 vite për të ndërtuar. Në një kohë që kapaciteti i një rafinerie të tillë me këtë çmim do të ishte i mjaftueshëm për të përpunuar të gjithë sasinë e naftës që dilte nga puset shqiptare. Kuptohet që sektori energjetikës në përgjithësi dhe sektori i naftës dhe i gazit në veçanti janë me interes jetik për vendet e vogla si punë e Shqipërisë. Gjë që ndikon shumë në pavarësinë dhe në prosperitetin dhe në zhvillimin e qëndrueshëm të këtyre vendeve. Prandaj është shumë e domosdoshme dhe nevojshme që ne ta marrim me shumë seriozitet sektorin e energjetikës në Shqipëri dhe sektorin e naftës dhe të gazit në veçanti për të patur investime, për të shfrytzuar naftën tonë, për të prodhuar fraksionet e naftës ashtu siç kemi prodhuar dhe më përpara, për të furnizuar tregun vendas dhe për të furnizuar dhe tregun ndërkombëtar, pse jo, me pyetjen e madhe që ku shkon nafta shqiptare sot, kush e përdor naftën shqiptare sot, çfarë bën ai ose ajo me naftën shqiptare sot ose ata, dhe nafta që përdorim ne sot është nafta që ne eksportojmë për të rafinuar apo është naftë tjetër? Sepse kjo është pyetja e madhe, nëse ne japim përgjigje kësaj pyetje. Nafta që vjen në Shqipëri është naftë shqiptare që është eksportuar për rafinim apo është naftë huaj? Atëherë ne vetëm me përgjigjen e kësaj pyetje mund të konfigurojmë tërësisht sistemin fiskal në sektorin e naftës dhe të gazit në Shqipëri. Sepse nëse është naftë shqiptare, kjo që vjen prapë, atëherë pse paguajmë ne taksa? Pse paguajmë taksa? Është nafta jonë. Ka dalë, është rafinuar, duhet futet në territorin e Shqipërisë pa taksa. Nafta që del sot, natyrisht do të shkojnë në një rafineri. Duke qenë se Shqipëria nuk e ka rafinerin, natyrisht do të shkojnë në një rafineri më të afërt të mundshme me qëllim shmangen e Kosovë transportit, se e ke parasysh që është e gjitha një shkallë ekonomie e cila krijon kosto dhe më pas pastaj krijon edhe përfitime. Në mos gaboj, eksportet e fundit naftës tonë kanë qenë në Itali. Në drejtim të Italisë, në Ravenna, ndoshta në Ancona mund kemi dërguar, por mund kemi dërguar edhe në Spanjë një pjesë mirë. Për disa vite ne kemi pasur një marrëveshje eksporti me rafinerit në Spanjë ku çonim naftën tonë dhe natyrisht andej marrim edhe nga të njëjtat rafineri pastaj, por me një përqindje tjetër marrim edhe dizelin dhe benzinën pasi ata e rafinojnë. Kjo gjitha e shton bazën e çmimit tonë sepse janë kostot e transportit, kostot logjistike të përpunimit të produktit tashmë, jo thjesht përpunimit të naftës, por produktit si përpunim, pra kostot e depozitimit në porte, qëndrimet, vend depozitimet e tjera këtu te porti tjetër. E gjitha kjo shton një barë kostosh tek çmimi i dizelit që qytetar shqiptar me pa të drejtë paguajnë. Nuk është e drejtë, por kjo është matematika. Kështu që duhet ta paguajnë për sa kohë që ata nuk arritën dot të mbanin një rafineri për ta prodhuar naftën këtu dhe për t'i shmangur disa kosto. Unë mendoj që shqiptarët energjinë elektrike duhet ta kenë me 0 lek. Sepse është burim natyror që vjen nga një lum që është pronë të gjithë shqiptarëve. Nëse eksportojmë energjinë elektrike, le të shitet, po për qytetarët shqiptar, energjia elektrike duhet të jetë pa lek. Për bizneset shqiptare energjia elektrike duhet të jetë pa lek. Ka një keq menaxhim të gjithë sistemit të ujërave të Shqipërisë, gjë që na ka çuar në këtë gjendje që jemi. Me këtë sistem ujërash që ka Shqipëria, Shqipëria është në Evropë është e tretë ose e katërta për prurje për frym,
për metër kub për frym, i bie de 14.000 metër kub për frym. Ose në vit për frym, ndërsa në sekund, prurjet e lumenve shqiptare janë dikute 12-14.000 metër kub ujë në sekund. Sepse janë 7 basene të mëdhenj lumore, se cili për tyre e ka mesatarisht 1500-2300 metër kub në sekund prurjen. Që është një pasuri shumë e madhe shqiptarve për të prodhuar energji dhe për të ujitur tokat bujësore. Dhe pa tjetër që atje në burim të përdoret për ujnë e pishëm. Në lidhje me sektorin e naftës dhe të gazit, unë mendoj që çmimi i naftës në Shqipëri, duke bërë një llogari, duke përfshirë edhe kostot e ndërtimit të dy rafinerive të mira, çmimi i naftës në Shqipëri duhet të ishte diku te 45-50 lekë. Sepse reja apo të vjetra? Të reja. 450-500 lekë, ha? Të reja, duke futur këtu vetëm kostot e nxjerrjes dhe të përpunimit të naftës, se janë kosto që do bëhen. Nafta që importojmë nga jashtë vjen këtu me çmim plac. Vjen me çmim plac që deri diku te kret në Mosgaboj sot është diku te kret 110-120 lek në portën e Durrësit, vjen në portën e Durrësit 120 lek për litër, të reja. Nëse do të prodhonim naftën tonë, kostoja do të ishte diku te kret 50-60 lek. Kostoja e prodhimit. Pra, naftën bruto do ta blenim një lloj sikur po e blenim jashtë. Vetëm procesi i prodhimit, teknologjia, kostot e prodhimit, lënë të para, do të çonte dizelin diku të kret 500-600-700 lek për liter. Dhe kjo, normalisht, ka një diferencë goxhat madhe me naftën e importit. Sepse ju e shikoni, janë diku të kret 500-600 lek tjera të cilat i shtohen naftës vendit. Por jo vetëm kaq, ne mund të përdornim naftën tonë duke e zhveshur nga një sërë nga kese fiskale që kemi, taksa që i vendosim sipër, për të nxjerrë me një çmim sa më kompetitiv në treg. Kompetitiv jo në sensin e të bërit konkurrencë me produkte, por ndihme për qytetarin i cili ka nevojë për të pasur burim energjie me leverdi ekonomike. Nafta është burim energjie dhe ka nevojë për të pasur burim energjie me leverdi ekonomike, sidomos qytetari shqiptar që është. Diferenca është shumë e madhe. Shumë e madhe. Pra, në qofë se ne do të kishim një situatë të tilë, jashtë zakonshme, atëre besoj se uzina përpunimit të naftës, pra rafineria e naftës do të kalonde në regjim gjendjet e zakonshme, natyrisht do të shkurtoheshe një pjesë e mirë atyre nga kërkesave që ju bëhe çmimit në shumë raste, pra nivelli i fitimit, ndërhyrje, marzhi ndërhyrje do të ishte i reduktuar, gjitha këto, e cila do të prodhonde një produkt me çmim shumë të leverdishëm për ne. Po thash 500-600, mund të shkonde maksimumi 700 lek të vjetra për litër, dhe mund të ngarkonim fiskalisht edhe 1000 lek të tjera, dhe të nxjerrim sot në treg me 1700 lek për litër. Fatkeqësisht ne nuk e kemi këtë. Për fatin e këtij shqiptar do na duhet të përballojmë çmimet janë sot, shkojnë 2300, 2400, ndoshta mund të shkojë 2500, ishte 2700. Pra do na duhet të përballojmë këto thjesht për hir të makuturisë së disa njerëzve të cilët vendosën të shkatronin çdo gjë për të fituar një grush para. Kjo është historia e Shqipërisë. Ne kishim e shkatruam, okay, nuk dua të futem aty sepse ndoshta është mohabet, është diskursi i ezauruar tashmë. Do të ishte mirë ta kishim. Nafta nuk është se ka shumë kohë. Nuk është se ka shumë jetë. Le të themi që dehidrokarbonizimi i botës do të arrijë diku rreth vitit 2050. Pra, në vitin 2050 le të themi gjithë përdorimi i naftës do të kaloj nga prodhimi i energjisë nëpërmjet hidrokarbureve do të kaloj nga rreth 80% që është sot, 85% që është sot në rang global, do të kaloj diku tek rreth 20-25%. A ja vlen të ja nisim prapë nga e para për kaq kohë, duke marrë parasysh faktin që një rafineri e re për përpunimin e naftës në vend do të kërkojë diku rreth $300 milion investime. Po pastaj nga krahu tjetër duke marrë parasysh që nafta jo nuk është nafta më cilësore në treg, për shkak të asaj që tham, kështu që do të jetë një ndër naftat e para që do dalin nga tregu. Pra, ai 25% që do mbetet në fund në vitin 2050 do të jetë nafta nigeriane, që është naftë holl e gatshme, është gati për ta futur makinë, ajo nafta që del në Nigeri, do të jetë nafta e Omanit, që është po edhe ajo është ajo është kondensat, është gaz kondensat, është gati për të futur makinë. S'ka nevojë fare për punim, pra do të jetë nafta cilësore.
Nafta si nafta jonë do të dalin shumë shpejt nga tregu. Pra dojnë të parat i do të goditen. Kështu që aja vlen të nisim ne një investim $300 milion për një periudhë le të themi 10-13 vjeçare, sepse në 2035 do filloj de hidrokarbonizimi naftës i ekonomive. Dhe ne dojmë ndër të parë që do dalim nga tregu. Këtu dojmë bërmi logarit. Unë nuk e di aja vlen, them gjithmonë do ishte mirë ta kishim gati. Pra ta kishim të bërë investimin dhe mund të vazhdonim, po. Aja vlen, nuk e di. Dhe të bërë me laps, me leder, sepse naftës nuk kam vetur shumë kohë në treg. Gjithsesi është një opcion. Kurse si turizmi nuk do të ketë një rol kryesor në ekonominë e vendit tonë, sa e ka nafta, pra ekonomia e naftës. Por pyetja tjetër është kjo. Mos vallë ne shqiptarët jemi kthyer në një vend kolonizator, ku nuk e dim se kush është pushtuesi jon, pra ne e kemi produktin, ata na e marrin, ose faktikisht u ajapim me të drejtat dhe me votën tonë, dhe ne si gjithmonë fitojmë asgjë përveç dëmeve natyrore dhe njerëzore që na shkaktojnë. Në çështjen e naftës dhe të resurseve natyrore, njerëzimi e ka vrarë mendjen që herët për sa i përket raportit mes shfrytëzimit të këtyre resurseve, mbrojtjes së natyrës dhe faktit nëse këto resurse kanë efikasitet ose jo. Për sa i përket debatit për të cilin keni ardhur dhe po më pyesni, unë jam i mendimit që po bëhet një gabim i madh në Shqipëri që ky lloj, kjo lloj energjie, kjo lloj resursi, nafta jon, sado e fortë që të jetë, është një resurs i cili do përdorë, sidomos në rrethanat e rrjera të cilat ne jemi. Bota po bëhet gjithmonë e më ndryshe, shtetet kanë vendosur që rendin e vjetër të vënë në diskutim dhe të shikojnë rentabilitetin e burimeve që kanë ato brënda tyre. Po marim shumullin e Greqisë, po doni, ka qenë vënd turistik, mendoni se turizmi ishte maja e industrisë të tyre, sepse dhe turizmi në qenë industri. Italia po ashtu, vëndet e rajonit po ashtu. Tani, qëfar kanë parë? Kanë parë që vetëm turizmi nuk mjafton, sepse një pandemi e shkatroi turizmin. Edhe u kthyen dhe po shikojnë resurset e brendshme. Greqia është shumë paranesh, ka parë që ka shumë gaz dhe shumë naftë në detin Egje, për këtë arsye po zihet, kanë luftë edhe me Turqinë. Turqia po ashtu po bën kërkime me anijen e saj gati sa plasi lufta mes tyre. Vetëm se ne jemi rehat fare dhe pse pusat i kemi të hapura, naftën kemi pothuajse në sipërfaqe dhe nuk duam ta shfrytëzojmë. Unë kam folur me shumë inxhinier këto kohë. Sigurisht kam parë edhe çfarë thonë filozofët që nga lashtësia deri ditët e sotme, dhe ata thonë që në rrethanat të caktuara ose në rrethana emergjente, në rrethana të veçanta, shtetet duhet të kthehen dhe të shikojnë resurset e tyre të brendshme. Nafta është një krim që nuk është përdorur dhe nuk është frytzuar gjithë këto vite, por është shitur ashtu bruto si del, dhe unë dyshoj që shtetet apo qeveritë që nga koha e demokracisë, pra që kanë 90-të deri më sot, e kanë shfrytzuar duke shitur ashtu, sepse fakti, kush paradoks, sepse ne themi që nuk bën, nuk ka fitim, por ngarjet e shesin. Po mirë, ai që e merr, pse e merr, pse i jep lekët? Çfarë bën kur e përpunon? Inxhinierët më thonë që nafta e fortë ka më shumë në produkte dhe madje është edhe më e çmuar se sa ajo e lehtë. Filozofët që nga lashtësia dhe deri më sot më thonë që kombet në rast e krizash duhet shikojnë brënda vetës së tyre, le të kthehen, pra le të kemi edhe një lloj etnocentrizmi, pra sa i përket një krize të caktuar ekonomike. Kështu që përveç turizmit, që e kemi mirë, por që këto 2-3 vitet e fundit kanë, ne kemi shumë të fortë bujqësinë, imagjinoni grurin, misrin, drithrat nuk i kemi më. Por i kujtoj realizmi socialist, edhe pse ka probleme të mëdha, diktatura, komunizmi etj., por nga ana tjetër ne prodhonim grur të paktën që veten ton mund ta mbanim. Kishim dhe rezerva pafund në grur dhe në misër dhe në të lashtën dhe në të mbjella të tjera. Kishim rezerva pafund në armë. Duke paradoksale, pa akoma armët e Shqipërisë luftojnë në konfliktet botërore. Kishim rezerva të pafundme në karburant, të cilat këto rezerva janë zhdukur. Kështu që i njëjti vend jemi, sigurisht me një sistem të ri politik, me atë demokraci që kemi ne, por resurset janë. Ne kemi dhe ulësirën perëndimore, kemi dhe mizeqen, që është hambar, kemi balshin, kemi marinzën, kemi burimet pa fund me nafte, edhe të tjera të pas buluara,
të cilat me teknologjinë që janë sot mund të shfrytëzohen, edhe ambienti nuk është se ndodhet shumë në qoftë se kriteret zbatohen deri në fund, por edhe sot ka teknologji që ti mund të kthesh ujra nga ujrat e zeza të bësh ujra të pishëm. Bota po prodhon karburant nga mbetjet biologjike, nga mbetjet kimike, nga plerat po prodhon karburant, jo më nga kjo lloj lëndë e parë që kemi ne. Rafineria ton përpunonte naftë shqiptare në kapacitetin 100% të saj deri para privatizimit. Pas privatizimit, pelivanët financiar që e morën dhe administruan rafinerin, përveç se faktit që po shkatronin gjithë pjesën infrastrukturore përpunuese të rafinerisë, shkatruan dhe le të themi atë imazh tregtar që kishte rafineria. Nafta blihet me para, pra nafta bruto blihet me para. Rafineria paguan parat e prodhuesit naftës, prodhuesi naftës bruto ia çon naftën bruto në rafineri. Më pas ai prodhon dhe shet tek diesel tek konsumatori. Këta filluan mos paguanin naftën. Përdornin lidhjet e tyre politike, merrnin naftë bruto dhe nuk paguanin faturën. Dhe kjo shkatroi imazhin tregtar. Prodhuesit e naftës bruto, pra nxjerësit e naftës bruto, bankersi, gjithë kompanitë që nxjerrin naftë bruto, nuk i jepnin më naftë. Sepse këta s'paguanin lekët. Ndërkohë që lekët për dizelin që shisin i merrnin gjithë. Dhe lekët humbisnin. Besoj se të gjithë kanë qartë atë malin e madh të borxhit që ka sot Armo, $709 milionë. Një pjesë e këtij borxhi është prodhuar kështu. Merr naftë bruto, mos i jep lekët, merr shi dizelin, lekët merr i çojnë në offshore. Kjo prish imazhin tregtar. Prandaj unë kur më pyete se sa ka qenë momenti, kur ka qenë momenti fundi, ka qenë viti 2007. 2008. Le të themi 2009-2010 mund të ketë vazhduar, por jam shumë i sigurt që në 2007 gjithë nafta shqiptare përpunohi në vend. Dhe natyrisht pas këtij viti gjërat filluan dhe u përkeqësuan. Ne nafta shqiptare ishte diku tek rreth, mos gaboj, përpunohej diku tek rreth 300-400 mijë tonë prodhim shqiptar i cili përpunohej këtu në vend. Dhe më pas dilte në përpikat e shitjes së Armos, që ka pasur, që më pas u njohën me emrin Taçi. Ato i ka pasë Armo në fillim, janë pikat e shitjes shtetërore, që më pas i dha Taçit dhe Taçi pastaj filloi të përdorte për vetën e vet. Dhe që nga ky moment, pra që nga 2009 apo themi 2010 filloi buzimi. Rafineria nuk po shihej më si rafineri, po shikohej si një aset i cili mund vendose kolateral për të marrë ca para në bankë për kredi. Dhe lekët e kredive merreshin, futeshin në për llogari offshore. As investime, as gjë. Madje rafineria e naftës ton në ballë ishte vendosur kolateral 4 herë. Për të marrë 4 kredite ndryshme në 4 banka të ndryshme të Evropës. Dhe ky ishte ndryshimi i destinacionit përdorimit. Pra nuk e shikonte asnjë investitor se ka parë rafinerinë si një biznes shumë normal. Mund të fitosh para me rafinerinë. Mund të fitosh një mal me para me rafinerin. Nuk ka nevojë të bësh as ta përdor as si kolateral për të marrë ca para të shpejta kredish e të rish me dhimbje koke gjithë jetën pastaj, sepse diku do të ndjekin ato banka. Do të ti marrin. Por mund ta zhvillohesh si industri dhe të fitojë para normalisht. Shiko, rafineria një vit përpara se të privatizohej ka prodhuar 6 milion euro fitim. Një vit përpara se të prodhoi. Pasi kishte paguar punëtorët, kishte paguar naftën, kishte paguar të gjitha taksat në shtet, kur ishte shtetëror, në fund la dividend për shtetin dhe 6 milion euro. Pra ti mund ta merrë këtë 6 milion që ta bëje 16. Pa pasur nevojë ta fusje në për kalenda financiare, mashtrimesh me kredi, me borxhe. Por jo, fati keq i rafinerisë ishte që u mor dhe u përdor nga njerëzit më, nuk e di, më të ulët që mund të ketë pasur ky vend. Dhe u trashëgua. Edhe në kohën e Ramës kur erdhi, këta të ashtë të quajtur investitor strategjik, në fakt ishin ca bashkë po zonë shqiptar. Që ne e pa. Se si përfundoi, dhe që vazhduan të njëjtën traditë. Por tashmë, përveç se ju merrni lekë kredi bankave, nuk paguanin më as mallin tek funitorët. E njëkohësisht nuk paguanin tatimin në shtet. Jan 300 milion dollar detyrime ndaj shtetit. Kështu që ishte një skemë pas zhvatje. U mor rafineria vetëm për titull, për emër, merreshin këto borxhe, këte merren borxhe, këte s'paguajnë nafta, këte s'paguajnë taksat e tjera. Të gjithë këto lekët u morën dhe u shpërndanë për offshore. Rafineria degradoi, u shkatrua, derisa erdhi momenti që në janar 2022-shit u çmontua dhe u shit për skrap.
Ka burime dhe informacione të ndryshme që thonë se naftën shqiptare e kanë marrë biznesmen të ndryshëm rus. Në mos rus janë ata nga Azerbajxhani, në mos nga Azerbajxhani janë nga Europa. Po kjo është shumë pak e rëndësishme për krah asaj që ne votojmë një herë në disa kohë. Ndoshta do të ishte më mirë që t'i thërrasim mendjes më shumë dhe të dim e të kuptojmë se kë do të zgjedhim në zgjedhjet e ardhshme për të mos të falur burimin ton natyror, sepse është e jona. Fundja duhet ta mbrojmë edhe me jetën ton. Bashk do të shihemi si gjithmonë në shkurtë shqip të tjera.